Pritë, si pas këngës, ne duhet ta fillojmë FunDay kështu emocionalisht, po mendojmë me fjalë avash, qetë, duke mos folur shpejt, edhe me si pres që të filloj kjo Aishja këtu, edhe kjo Aishja që keni këtu, për t'i thënë mirë se erdhët në FunDay për këtë javë. Ky është FunDay më i ftohtë që kemi bërë ndonjëherë, madje unë kot po bëj tani kështu spontane, deri tani isha me xhupë dhe mos ja ftohtit me të drejtën, po ama shajnë ti kemi qef ne. Nuk kam ftohtur nga këmbët, po thuaj sa asnjëherë. Djali, mund ma bësh një parakalim të lutem sot para se të filloj FunDay tamam prej tamami. Edhe bëjmë një parakalim nëse Sigi do në strishat tona sensuale. Ku është Aisha se po pres Aishën tek kënga? Bravo. Më në fund filloj dhe Aishja. Mirë se erdhët në FunDay, shpresoj të keni kaluar një fundjavë. Okej, të ngrohtë nuk ja vlen ta them se nuk ka qenë fare ngrohtë. Unë nuk kam patur ndonjëherë kaq ftohtë në jetën time, të them drejtën, edhe ta mendoni që unë jam nga këto njerëz që nuk kam kurrë ftohtë. Madje as golf nuk kam veshur kurrë në jetën time, kam qenë gjithë jetës një fëmijë shumë i çuditshëm dhe vazhdoj të jem një fëmijë gjithashtu, po kaq i çuditshëm, kështu që kush është smur me grip të shkuar, ju durojmë shumë dashuri dhe përqafime nga FunDay. Do që të bëjmë bashkë për 2 orë kështu për dhuruar shumë gjëra të bukura. Shpresoj shumë që të keni kaluar, okej, fundjava ishte e ftohtë, po të keqen ngrohtë nga ana e dashurisë, ta keni shpenzuar me njerëz që u doni, të keni dhuruar pafund dashuri. Unë kam shpenzuar me Ed them drejtë këtë fundjavë. Në fund u rikthyen, ai kishte marrë shumë malli për të, kështu që fundjava ka qenë për Shape of You, kënga e tij më e re që solli, kjo për shembull. Wow, Giulio, sa koherent, sa krenare jam për ty. E dëgjoni këtë këngë në fond, kjo është kënga që Ed Sheeran ka pak ditë që e ka lënduar për të mos folur për kërkimet e shumta që ka rrëmbyer kështu. Këtë së bashku me një këngë tjetër, domethënë surpriza e madhe ishte për faktin që ai solli 2 këngë për një herë dhe kështu na e shuajti gjithë ato malli që ne kishim krijuar gjatë asaj kohe që na kishte munguar në tregun muzikor. Tani sot do të flasim sigurisht për ditëlindje. Kemi një cover song që bashkon 2 super yje e High School Musical, Vanessa Hudgens dhe Ashley Tisdale. Do flasim për histori dashurie në fokus të Angelina Jolie, do i numërojmë mesazhe të dashurit që ka patur. Komentet tuaja do flasim për Kim Kardashian, për Jennifer Lopez, për Drake, për Golden Globe, kush janë veshur më bukur, një këngë të nxehtë sot nga Bebe Rexha, e shumë gjëra të natyre do t'i ndajmë sot në FunDay. Nisim me këngën e parë. I'm in love with the shape of you. Tani, unë po thuaj se kam darë mendje të shkoj në koncertin e Coldplay. Biletat ishin të më shit jo një, po 2 vesh, kam me të drejtën. Edhe, jam në më dyshi ose në Milano ose në Minu, do ta shoh ku është më lezetshëm dhe më këndshëm për të vajtë. Sikur do bëjmë me mua ngrej dorën, se nuk kam qef të shkoj vetëm për koncerte, se aty qëndron gallata. Pa gëzuar njërë kushdo që feston ditëlindjen sot për të bërë atë parakalimin e suksesshëm që ne bëjmë nga hera rreth personazhit të famshëm të Hollywoodit që zgjedhin, nuk e zgjedhin ato të shkretë, ka zgjedh mami tyre për të festuar ditëlindjen në ditën e sotme apo edhe gjatë kësaj fundjavë. Më vjen keq ta them kush ka pasur ditëlindje këtë fundjavë ka tharë ftohtë dhe ka qëndruar në shtëpi me shumë mundësi se e tillë ka qenë edhe për mua të them drejtën. Të shtunën ka festuar vajza e vet me Beyoncé dhe Jay-Z, Blue Ivy ndryshe ka festuar 6 vjetorin, për të kaluar tek aktori i famshëm Nicolas Cage, i cili ka bërë plot 55 vite të jetës së tij, një garues shumë i famshëm i njohur ndër të tjerë, vetëm për garën me makina, po edhe me mra, Lewis Hamilton, është ai i cili për vitesh ka qenë një histori të bukur të famshme dashurie me Nicole Scherzinger, po një zotë Britania e shoh ndonjë tjetrin edhe në foto madje. Feston 33 vjetorin, të dielën më 8 janar. 8 janar i ftohtë dhe i tmerrshëm është përfituar ditëlindja e 2 legjendave të muzikës, si David Bowie apo Elvis Presley. Ka festuar ditëlindjen e saj të 17 edhe motra e Miley Cyrus që ne kohët e fundit po e dëgjojmë shumë me produksionin e saj të parë kështu, po edhe të fundit në momentin që flasim me Labirint, një këngë shumë e bukur, kjo që ne e kemi luajtur edhe shpesh këtu në FunDay. Sot ama është ditë e këndshme se feston dukesha e Cambridge, Kate Middleton 35 vjetorin, edhe unë nuk e dija që Sean Paul ishte 44 vjeç.
edhe më duket gati që më kam bërë një ndryshim me pasaport se s'kam mundësi të jetë i tillë, ama ka gjithkohës që e mbaj mend me tjetrin portret që ky Pharrell Williams nuk ka ndërmend të plakën ndonjëherë, paktën jo në dukjen fizike. Ne do ta sillim tani jamaikanin më të suksesshëm dhe më të dashur publikun shqiptar, Sean Paul, me super hitin e tij të fundit në bashkëpunim me Anne-Marie dhe Clean Bandit, Rockabye. Se me që se nuk kemi takuar, s'kemi bërë fare ta shetheme për këtë fundjavë, se çfarë kam duke përdallë, ama të gjitha ato që janë pjesë e jona rrjetet tona sociale, sigurisht nuk kanë humbur një krye titull të tipit është fejuar noise. Nuk do na sinte gjumi me së drejtë nëse nuk është fejuar noise. Në Tv ju keni këto edhe shumë informacione dhe lajme të natyre, kështu që mund bëni non-stop pjesë e jona, jo vetëm në Tv, por në çdo rrjet të mundshëm sociale, në Facebook mund të komentoni diçka, po edhe në Instagram, po edhe në Twitter, po edhe kudo tjetër. Po ç'le unë kur I kërkoj me ngul me ato strisha të shkreta ju me nxirni, e tani që si kërkova I nxirni atë. Nëse kjo thotë që hëna ka nisur shumë mirë dhe nuk keni ftohtë si ndodh me të gjithë. Nuk është fejuar noise nëse mendoni kështu. Tani unë mendoj diçka tjetër që ta keni parasysh nga unë, edhe sikur të jenë të lidhur, edhe sikur të jenë të martuar, vipat kanë tendencën për t'i mohuar gjërat deri kur ndahen. Momentin që ndahen e tregojnë që kanë qenë bashkë. Ma kujtoni këtë. Tani ndodhi kjo, doli gjithandej titulli që është fejuar me një shqiptare që jeton në Francë etj. Noi gjindori foton e gazetës dhe tha kush është që më ka fejuar jo Savdora, ama pak minuta më vonë e shiu këtë foton. Se si dhe pse tani është çështje tjetër. E më se flasim për Noi, flasim pak edhe për stresin. Domethënë dy gjëra shkruajnë për stresin. Të parën se mbaj mend, e dyta shkruaj gjithmonë se kërkohet nga policia. Prapë kërkohet nga policia sepse është parë në rrjetet sociale me ca video që po godiste, po qëllonte me një shotgun, duket në mbrëmjen e vitit të ri, në mbrëmjen e ndrimit të viteve, edhe për këtë arsye kërkoi policia dhe është rrethur për të disatën herë stresi që ne kemi shumë gjanë këtu. Tani një tjetër historie për folur shumë gjatë kësaj fundjave ka qenë relationi I dashurisë me Beatrix dhe dashurin e saj, duke qenë se kam fshirë të dy, I kam fshirë respektivisht fotot nga Instagram dhe njëri tjetrit, është prezumuar për një ndarje, po ka qenë Beatrix ajo që ka mohuar lajmin në sel, po ka thënë që nuk dua të flas për asgjë që nuk ka të bëjë me jetën time profesionale, apo ka të bëjë me këtë personalen. Këto kanë qenë pak a shumë ato dallavere kryesore të fundjavës, po dallavere pafund kanë në Tv, kështu që mund të futeni atje të shikoni çfarë t'ju dojë zemra, po edhe mund të votoni këngën tuaj të preferuar shqiptare në Tv.com/top 10. Tani kush është kënga që vjen? Kush është? Oh, është Dhurata Dora, pjesë e Like Shqip Top 10. Ne shohim tani. Prap muhabete eksa çdo bëjmë, po dhe Gent Fatali kanë dhënë një këngë për eksin. Më shkriu duke qeshur një postim që kishte bërë në Instagram që pa djem, duket pas pa djem. Nëse s'e mbaj mend, që kishte shkruar për inat e eksit që prodhani këtë këngë kur të plasim share të këngës tani. Kjo është shumë e sigurt, mund ta shpërndani edhe ju për inat të eksit, se jo. Tani kur çon, okay, po tek eksit do të mbetem tek X's and O's më saktë. Do shikoni që do të vi një version cover këtu. Pasi t'ju prezantoj nga kush vjen së shumë special cover song gjithë së sotme, dua t'ju prezantoj me emailin ton, FunDay@tv.al. Okej, doli, super. FunDay@tv.al më saktë dhe më mirë është emaili ku ju mund ta nisni një cover song nëse e keni bërë në shtëpinë tuaj, në kuzhinë, në shtëpinë e shoqës, në shtëpinë e shokut, ku ti do i zemrë, mjafton që t'jeni duke kënduar një ndër këngët tuaja të preferuar, edhe ta ndani me ne këtë video, edhe ne ta luajmë pastaj në FunDay. Por jo vetëm kaq, mund të jetë edhe një foto ku kontekstin e ka kështu edhe I qëndron dhe I rri mjaft mirë FunDay, apo çfarë do gjë që t'ju dojë zemra juaj e madhe për ta bërë pjesë të FunDay, se FunDay është për ju dhe FunDay jeni ju dhe fan lover, apo fatmatorët janë gjëra që unë dua më shumë në botë. Okej. Tani do të kalojmë tek dy superiet edhe gocat më të bukura të High School Musical. Po flasim këtu për Vanessa Hudgens edhe për Ashley Tisdale. Një kohë të paktën kur ndishnim High School Musical të dy që rivale, po nuk ishin silla dhe pas kamerave, kjo është më se e sigurt. Dy gocat janë rikthyer të këndojnë pas shumë kohësh edhe kanë zgjedhur jo të bëjnë një këngë në produksion tyre, po të një version cover shumë të bukur këtu. Kanë zgjedhur një version akustik të këngës së Ellie King, X's and O's. Versioni ka vetëm 3 ditë që është publikuar dhe që të 3 ditët e para ka bërë plot 6.5 milion klikime dhe kjo është tamam një shenjë për t'ju thënë që tani bëni një këngë tuaj. Ne e shohim bashkë. I said, girl, you need a high. Who knows the secret tomorrow will hold?
Kjo kënga më kujton verën, lutem ma mund na vendosësh një këngë verore që të mendojmë sikur është vap, se ndryshe do vdesim nga ideja e të ftohtit. Do të shkojmë pak në rrjetet tona sociale kështu me strisha super mega ekstra sensuale që parakalojnë aty si ku janë. Nuk janë, janë. Edhe në Facebook do të parakalojmë tek komentet tuaja më saktë, për të dhuruar pusje pafundgjisë fan lover që bëhen pjesë jona edhe komentojnë nga hera në Facebook kështu. Po flisim për personin më të çmendur që njihni në jetën tuaj. Tani unë këtë pyetje ne kam vështirë përgjigjem se po më thuash personin më pak, më jo të çmendur ta them një emër. Më të çmendur ta them do se unë nga shtëpia e derë te rreti i fundit i kam të gjithë të çmendur sa vetë jam mbase edhe më shumë. E nisim kështu me Eni Donën që e kemi zemër, thotë personi më i çmendur që kam njohur është njëri ke lagje, thot Gazi, thot gjithë kemi një të çmendur në lagje. Edhe lagja ime ka një të çmendur, jam unë. Sara thot, haj Fatmush sa për temën, përshëndetje thot një herë. Më i çmendur që kam njohur ndonjëherë është shoqëria ime, po të më pyesësh ato për mua thon të njëjtën gjë. Mela thot ç'kemi Fatmush, personat më të çmendur që unë kam njohur janë shoqjet e mia të ngushta. Klaudia thot vetja ime, Ledina thot ç'kemi, personi më i çmendur që kam njohur është vetja ime dhe ka sjellë një foto shumë bukur që shkruan I love Fatma. Mela qesh me lot, Osmani thot myself. Ilda thot gjithashtu vetja ime. Bensu thot përshëndetje zemër, goca e Darjas të bën të qeshësh me lot, çmendemi kurimi bashk, të fut shumë thot dhe unë jam e çmendur pas teje, edhe unë jam e çmendur pas teje. Amaril do thot haj Fatma, personi më i çmendur, ka qenë shoqja ime e ngushtë për mirë. Artiola thot personi më i çmendur që njoh domethënë dhe që e admiroj për këtë gjë është mësuesja ime e cila të bën të qeshësh edhe kur në vrikoset. O sa qef, sa gjë të kesh zysh kështu. Besoj do u marr madhe çik për zysha tani se është shtyr shkolla dhe një javë sa dëgjova. Zëmbyle Bana thot hajo zemra ime. Njeriu më i çmendur që njoh është vetja ime, sepse i bëj të tjerë që të çmenden. Ua, kishte koment shumë bukur. Megi thot personi më i çmendur që njoh është vetja ime dhe shoqja ime e ngushtë Elda. Aureli thot më i çmenduri unë, pastaj një dy tjerë që njoh unë. Fationa thot persona më të çmendur janë Jona edhe Eri. Eknaldi thot haj Byrek, personat më të çmendur për mirë që unë njoh janë gjithë shokët e mi. Dritjeta pastaj thot personat më të çmendur që kam njohur janë Era dhe Eltina, të rregullojnë ditën dhe kur është më e keqja për çapuçje më e mira. Ndërsa Brian thot ishte dashura ime. Përshëndesim gjithë ato që kanë të dashura të çmendura që i ndjekin akoma dhe janë nga këto psycho për ty, unë jam psycho për ty. Edhe ju shkruan dhe bëjnë stalker etj. Ju përshëndesim në këtë ditë të hënë dhe të ftohtë me një këngë madje, e dëgjojmë bashkë. Unë jam pak më herët se Melanie Fiona, sepse po e këndoja reperin i parë stagnonte Melanie Fiona se nuk pres që të këndoja ajo, domethënë duket se të dyja këngëtarët mirëfillta jemi. Po ta mendosh mirë, unë duhet ajo në sken, perfekte. Do të kalojmë tek një hop of the day, tek e nxehta, po shumë e nxehta, ma domethënë kjo është tamam nga ato këngë që ja vlen ta quash e nxehtë, madje më shumë se e nxehtë. Temperatura e kështu flak totalisht. Është Bebe Rexha ose ndryshe Bebe Rexha, goca jonë, e cila ka qenë edhe këtu në Shqipëri edhe thonë si version audio më herët, këngën I Got You që vlen të thotë u prit mjaft nga publiku edhe nga fansët e saj, po edhe nga ato të përgjithshme të muzikës. Dhe pse them që është këngë super nxehtë? Të nxehtë ka bërë klipin Bebe Rexha në performancën e saj, duke tamam si një Nicki Minaj në versionin e bardhë që nga forma trupore, që nuk lë fare pa i vënë në duke, domethënë gjithkohë se keni shumë këtë pozicionin kështu, ajo duket tepër bukur vlen tek këto. Edhe pritur mjaft nga publiku, një videoklip, kështu që mezi e kemi pritur kështu. Unë nuk kam më çfarë them se ju mezi prisni ta shikoni, jam e bindur, e shohim bashkë. Edhe kjo është këngë vere, shumë bukur, dhe kjo na sjell verën. Tani për hir të vërtetës, që parë kur e them të përnej se tash gabimisht. Edhe këto goca që do shohim tani në top 5-in e radhës të sjellin jo verën, po vapën e ngushtit. Ma besoni. Po flasim këtu për Golden Globe që zhvilluan brëm, pati nga ato parakalime interesante tapetin e kujt, pati çmime që edhe e prisin dhe si prisin, pati fjalime shumë të bukura edhe i Meryl Streep ka qenë i tillë dhe shumë i bukur vlen tregtohet, po tani nuk e mbaj mend se ndërmjet ta përse gjithë njerëzit të anglisht komplet dhe ju e dini që anglishtën e bëj shqip në versionin tim gjithmonë. Që merremi me këtë veshje dhe zhveshje tapetit kuq, kush janë 5 të veshurat më mirë që parakaluan mbrëm në Golden Globe, ne i shohim tani në ndihmën e disa fotove, kështu që zbulojmë të parën. Okej, së pari është, nuk shoh fare kësaj. Është Blake Lively, e cila ka shkëlqyer me këtë fustan të zi, në cilin tregon më të miri format perfekte pas shtazanisë së saj të dytë tani. Edhe bashkëshorti Blake Lively mbajti një fjalim shumë bukur dedikuar vetë personazhit. Së dyti, ne kemi Natalie Portman që ka zgjedhur të veshë një fustan ngjyrë të verdhë, Prada është firma. Aktoria e njohur është dukur shumë shik dhe pse është në muajt e fundit të shtazanisë dhe kjo vlen teksohet. Së treti, pastaj do të kalojmë tek Zoe Saldana, e cila ka shkëlqyer
me fustanin e saj Gucci që kishte përzgjedhur, që ishte shumë femrore, shumë elegante edhe për nga ngjyra. Edhe Emma Stone ka qenë një ndër pikat kyçe të këtij eventi. Gjithmonë kujdeset për çdo detaj dhe asnjëherë nuk zgënjen në përzgjedhje shumë klasike. Nuk mund të mungoj kurse si Nicole Kidman, mbetet legjendare në dukjet e saj, ajo e cila do të vijë fundit tani në foto për ta përmbyllur kështu. Edhe pse vitet kalojnë, ajo mbetet një ndër aktorët më charmante dhe shumë elegante që ne kemi parë. Sigurisht nuk mund qëndronte jashtë listës së femrave të veshura më mirë në këtë event, dhe kjo është domethënë një tik të madh me doktor këtë gjithashtu të madhe. Ne do të kalojmë tani tek një super mega fenomen i ditëve dhe kohërave të fundit, LP me Lost on You. Shohim bashkë. Ne kemi një studim tani që është shumë interesant dhe jam shumë e bindur që do t'ju pëlqejë gjithëve, sidomos gotave, një çunave nuk besoj dhe aq se çunat e një tjerë pa zbuluar ky studimi që do sjellim tani. Ama dua ndihmën e ju çunave të mi për të treguar ja fusin kot këto njerëz që kanë mbaruar një 10.000 fakultete, 8.000 mastera, kanë studiuar në për këto jo po Cambridge dhe jo po kështu teoria, dhe janë shumë inteligjentë dhe bëjnë studime ditë për natë kur ne flejmë gjumë. Tani, sipas këtij studimi në fokus janë meshkujt dhe femrat dhe raporti më kompleks në këtë botë, edhe arsyet ose më saktë kush janë disa nga gjërat që gocat bëjnë dhe që meshkujt bëjnë definitivisht shumë xheloz. Mund ta testojmë bashkë studimin ndërkohë ti më bën okay për atë që qëndron dhe për atë që nuk qëndron ma bën kështu, jemi okay? Po, pse e ka që menduar? Okej, do të kalojmë kështu ti djali i ri që ka ardhur. Mund ma bësh okay për faleminderit shumë. Meshkujt, përgjithsisht partneri, bëhet shumë xheloz kur ti del në party me shoqe, domethënë kur dashur del vetëm me gocat për të festuar, bëhet shumë xheloz. Është vërtet? Okej, po. Së dyti, bëhet xheloz kur femrat shprehin pëlqimin e tyre për personazhe të njohur si Jamie Dornan, si Brad Pitt, si Fatma, është vërtet? Jo dhe aq. Vetë besim. Kur flet me meshkujt të tjerë, kur ti je me të dhe kjo flet dhe përshëndet gjithë shokët e mundshëm që mund të ketë patur dhe ka, duket si flirt direkt e bëri okay. Kur pa dashje të shpëton diçka për ish të dashurit e tu, domethënë kur goci shpëton diçka për ish të dashurin, ti bëhesh shumë xheloz. Është vërtet kjo? Po. Nuk i pëlqen kur i jep dikujt numrin e telefonit, qoftë kjo edhe për çështje pune. Që ke vërtet. Kur flet mirë për një mashkull tjetër që mund të jetë çfarë do, në punë, në shkollë, thjesht shok, diçka më shumë, nuk të pëlqen, duhet të shajë meshkull me patjetër, që goca mos lini mashkull pa shahar kur jeni me të dashurin tuaj, se vetëm kështu do të flet. Tani, është vërtet apo jo, apo çfarë, testojini me të dashurin kur të shkoni në shtëpi. Njërës të njërës do t'i sjellim tani në FunDay. Se non importa il trucco e la bellezza in testa. Abbiamo visto il cielo piangerci addosso. Kjo jo verë, kjo kënga vjen marr pishinën atë që kemi që fryhet, e kemi pasur që kemi atje që kemi larë enco njëre një komër të pishinën. Vjen ta marrë ta vendosu që në mes të studios. Do flasim për dashurinë që gjithashtu te kjo e fundit rrit temperaturën. Së për mia do flasim këtu për një ndër historitë më të përfolur atë moment që është gjërat me drejt, që në vërtet janë bashkë edhe një pa qëllimet e një të fundit dhe tani. Se dhe ato të bëjnë lëmsh, njerë tonë jemi e njerë tonë simi, të shkret do të kanë thënë asgjë po, njerë ne mendojmë që është thjesht një këshu, po e bëjnë si tip zhurmë mediatike, për vetë pakin se pritet që të sjellë një kënd bardhë dhe një bashkëpunim i suksesshëm ky fundit, dhe për këtë arsye po i bëjnë gjithë të malloj marketingu, si që bëri Beyoncé me limonatën e saj, e lala shumë historitë të origjinë e tyre. Po, fakti që ato janë non-stop bashkë me njëri tjetrin, kanë festuar vitin e ri bashkë, edhe janë parë duke u puthur, nuk besoj tani që ta puthin njëri tjetrin për marketing, pavarësisht se nuk i dihet kur, janë gjithkohë duke u përçafuar, duke ngrënë, duke pirë, aq shumë kanë ngrënë se dashuria me vërtet ka ardhur nga stomaku. Ne kemi edhe një foto që demonstron këtë të fundit, edhe shumë portale tuaja kështu shkruajnë çdo ditë më shumë për dashurinë, për një histori dashurie të mundshme, referuar darkave romantike që kanë patur me njëri tjetrin, edhe shumë burime i kanë parë që janë shumë komod, janë non-stop duke qeshur dhe madje janë edhe duke u puthur me njëri tjetrin, që kanë nga bërë ne të mendojmë që me të vërtetë kjo është historia më e re e dashurisë e ndezur tani më në Hollywood, edhe sa mirë se kështu gjëra na duan që njerëzit të inspirohen nga dashuria dhe jo nga e kundërta. Drake me Hold On We're Going Home do të vi tani. Për të ndryshuar situatën në jetës së Angelina Jolie me qëse shkreta së fundi për flitet vetëm për divorc, do të bëjmë një parakalim në gjitha lidhjet e mundshme të dashurisë që ka patur Angelina Jolie, që nuk ishi pak 15, o zoti i madh, nuk kam patur 15 mendime. Jo, më të kem patur 15 si Angelina Jolie. Po gjitha këto janë të njohura mediatikisht dhe Giulia po thoshte më herët në Grim që këto janë dibohta, se kush disa mund të ketë patur të tjera. Duke që se ne vdesim bëjmë çik dallavere dhe fashë theme. Do të zbulojmë disa prej tyre me foto dhe me vitin kur nisi të startoi gjithçka. Tani kjo është grafika e dashurisë. Angelina Jolie.
Në moshën 18 vjeçare krijoi një lidhje dashurie me 26 vjeçaren Gjeni Shimizush, modele e njohur kjo, ka thënë se ka qenë shumë e dashuruar me Gjeni dhe nëse nuk do dashurohesha me Brad Pitt do isha martuar me të. Lidhja përfundoi në 96, lidhja nisi në 96 dhe përfundoi në 2000. Në moshën 23 vjeçare u lidh me aktorin Billy Bob Thornton, me cilin u martuan në vitin 2000 dhe në gusht të 2001 adoptuan fëmijën e tyre të parë Maddox. Për fat keq në 2003 martesa e tyre mori fund. Për të kaluar pastaj tek lidhja e tyre e cili mori fund sepse Billy nuk ishte gati për të rritur fëmijë, për të kaluar tek 2003 ku u njoh me aktorin Colin Farrell në xhirimet e filmit Alexander, të dy këto ishin shumë single në atë moment edhe u përfol për një lidhje mes tyre, por nuk është bërë asgjë publike. Në 2005 do të njihte kështu dashurinë e jetës së saj në xhirimet e filmit Mr. dhe Mrs. Smith. Lidhja u komentua së tepri për shkak se Brad Pitt asë kohë ishte një marrëdhënie me Jennifer Aniston, u divorcuan publikisht me këtë të fundit edhe u martuan me Angelina Jolie duke pasur 6 fëmijë bashkë, 3 të cilët janë të adoptuar. Për fat keq, edhe kësaj marrëdhënie do më pëlqente shumë, madje ky është momenti që më shumë ti do doja të thoja që janë akoma bashkë, janë shumë të lumtur, po 2016 solli një divorcie shumë të pëlqyer nga vetë këto edhe nga gjithë bota mbar që kanë dashur Angelina Jolie dhe Brad Pitt. Në një tjetër hapësirë muzikore do të hidhemi tani. Kiss. Arkali, ua, them që të marrë për Arkalin. Po që se... Sa e bukur është, okej. Shpresoj që kjo këngë të inspiroj gjithë ju që të përqafoni dhe të pusni njeriu që keni afër tani. Ore nëse është një njeri që ja vlen, këto për shembull, nuk është, ju mendojnë që do shkojnë pusa te kartolinën tani, se nuk jam aq e friksuar. Aq nuk kam qenë ndonjëherë, jam më shumë fan se përqafimeve se sa e putjeve të them drejtën. E do kalojmë nga një situatë plot me dashuri të Kim Kardashian që për çështë vërtetë nuk është se e dua dhe kaq shumë. Kjo është më se kush e do Kimin, domethënë, është pak absurde ta mendosh, pavarësisht se nuk do të flasim më për të pasur disa që herë zgoglohen, herë zmadhohen, por do të flasim për një situatë që kohët e fundit ka bërë të paktën Kim dhe fansit e Kim ta përjetojnë jo dhe kaq mirë. Është zbuluar paksa teaseri i puntatave të ardhshme që do të ketë në reality show Keeping Up with Kardashian dhe është vetë Kim Kardashian ajo që ka thënë të rrethej motrave të saj, atë situatën që ndodhi në Paris ku e grabitën të shkretën dhe u panikosën gjithë ne dhe zhvdiqëm nga frika për Kim Kardashian. Në fakt ne mund bëjmë shaka, po është histori e vërtet që Kimi si duket e ka prekur me vërtet shumë, që e bëri të largohej nga rrjetet sociale etj. Teksa po përlotej, ka folur së bashku me motrat e saj që ishte shumë e frikshme, mendoi që nuk do dilte kur nga aty sepse ishin vetëm mbyesit edhe që i kishin thënë ti nuk do të shpëtosh gjallë etj. Kjo mund të jetë një formë e mirë marketingu për ta parë më shumë kuriozitet dhe për ta ndjekur më shumë episodin e radhës që do të vinë në Keeping Up with Kardashian, po nisur nga fakti që Kim Kardashian apo gjithë familja Kardashian janë ato që po bëjnë xhiron e botës në rrjetet sociale. Kjo është një gjë e mirë në fundit. Tani, ka që kisha për Kimin unë, lajmin e detajuar dhe kështu me detaje më saktë më mirë, se unë sigurisht mund ta gjeni në Internet Topikal këtë dhe çdo lajm të mundshëm të kësaj natyre. A jena mirë? Shumë mirë jemi. Le tribula. Gati mbaruam edhe për ditën e sotme, do themi kështu miru pafshim, po do presim dhe pak për këtë, për të ritakuar nesër, është e martë, është ditë terë, është data 10. Domethënë vetëm këtë tretën dua, se data 10 më vdes për data 10 e dini ju është një ndër numrat që preferoj shumë. Tani, kemi shumë gjëra të bukura që do t'i nissim për gjatë gjithë javës, do shoqërojmë kështu njëri tjetrin, edhe emëruesi për bashkët e jonë është të marrim gjërat me shumë sportivitet, me dashuri të madhe dhe me pozitivitet ndër të tjera. Prandaj nisim kështu me programisionin më cool që mund të keni parë around, ndryshe vërdall, ta themi edhe në shqip kështu. Nga Poplandi. Për shembull, Poplandi vjen sot në orën 5 ose ndryshe në orën 17:00. Sa përshëndetemi bashkë, do ripërshëndetemi me Popland, një serial shumë i këndshëm për adoleshent ky. Më vonë do të jetë krip dhe piper, një tjetër recetë që do ta nisi javën kështu me uri të madhe, edhe me dëshirë për të ngrënë. Një tjetër recetë e këndshme dhe plot dashuri do vinë në orën 6 kështu. Do gatoj Alfio për gjithë ju që ju ta kopjoni pse ta bëni në shtëpi për njerëzit tuaj të zemrës. Në 18:30 vjen Iliri, i cili vjen me editorin informativ kështu, e-news, ku do të ndaj gjithë informacionet çfarë ka ndodhur dhe me situatën e vështirë meteorologjike që ne po ndeshim vërdall. Në 19:00 vin si gjithmonë trejat, nis kështu dhe startimi i çunave i Rudi dhe Mateo për këtë javë nga hënë të premte në orën 7, kështu me gjëra shumë pikante dhe interesante që i ndajnë me gjithë ju. Geek Rooms bashkë me Jonkën që ne e duam shumë, do të vinë me informacione të detajuara, të gjithanshme kështu sa i takon teknologjisë gjithmonë, pasi të mbarojnë çunat. Rudi dhe Mateo, dhe në orën 21 të darkës nisim kështu me filmat, një tjetër film i cili do t'ju bëj të stacionuar të gëzdojeni përpara ekranit për ta parë me gjithë njerëzit tuaj të zemrës, se nuk është koha për të dalë jashtë, dhe këtë e kemi thënë shumë. Daft Punk me One More Time do të vinë tani.
Më duket se mbaruam edhe për sot, jo më duket po mbaruam prej vërtetë kështu. Kështu që le të bëjmë një detyrat e shtëpisë, shpejt. Unë sot duket se kam haruar ti përmend që mund të votoni këngën tuaj të preferuar në tv.com/top 10 të premten dhe të dielën. Nuk e di sa nga ju kanë patur guximin të çojnë herë të mëngjesit. Në orën 10, po nëse keni ushtruar drejt Tiranës ose jashtë Tiranës, jo gjatë kësaj të diele, kam idenë që kilometrat i keni shoqëruar me In Radio 105.7 dhe në orën 10 të mëngjesit ka ardhur kështu playlista e 10 këngëve më të mira shqiptare të javës, ndryshe e quajtur Like Shqip Top 10. E si vjen dhe si ndërtohet kjo playlist gjithmonë në sajt dhe fal votave tuaja në tv.com/top 10. Mund shkoni edhe tani të votoni në tv.com/një Top 10, si një ndër këngët shqiptare që më së shumti u do zemra dhe i këndoni non-stop, për ta bërë pastaj pjesë të Like Shqip Top 10. Unë se mund kush ishte kënga e parë me thënë, ishte Mike me dashni javën e kaluar në vend të parë, jo me fund se unë gatrova. Edhe ju vendosni se kush do të jetë kënga tjetër e radhës që do triumfojë ajo si më e mira dhe më e suksesshme e kësaj javë, që vazhdoni dhe votoni. Edhe një parakalim sensuar stresash po ta bënim tani nuk do ishte fare keq për shkakun për të bërë një ftesë plotë për plot me dashuri që të bëjnë pjesë jona në të gjitha rrjetet e mundshme sociale, Facebook, Instagram, Twitter, kanali jon YouTube dhe website-i në tv.com. Tani, po flisim sot për jetë të çmendur. Po në sensin pozitiv, se doja të thëja anglisht, do se si jam bërë duke parë filma tani, s'marr vesh çfarë them. Ela, sot personi më i çmendur që njohësh vëllai im. Marlin, thot Valentina Efanova është the most crazy person I've ever met. Vanessa thot drilloni dhe festim, miqtë mi të mirë, kur jam duke qartë janë të vetmi që më bëjnë të qesh shumë, i kam si vëllezër. Ani thot personi më i çmendur është Ermegina që është motra ime. Lindi pastaj do përshëndetje Fatma, personi më i çmendur që kam njësh mësuesi im, është shumë miqësor sa që na shkrin me gallata, shoqja ime thot Aja Xhesi vajza paralele në shkollën time thot Doria Ademi. Faktikisht është zhvetje thot Erna, edhe Ermisi thot është zhvetja, ata thot është shoqja ime, Seli thot Fatma personi më i çmendur që kam njohur kushuriri im është thjesht gallat, kështu që janë gallat na i prezantoni më njerëz. Diona thot fat bardhave liu, edhe këtë lezet më është këto që i kanë bërë me tak me mençë, domethënë imagjino të vinë në afitim ty, si njeriu më i çmendur në jetën e dikujt. Kjo do ishte shumë interesante, por më interesante është kur ti çmend dikon. Kjo më erdhi tani. Nuk është aq interesante. Okej, ky është momenti që ne themi mirupafshim, ne do ndahemi këtu për të ju takuar nesër pra bazë për të dhuruar shumë dashuri. Kujdesuni për veten se është shumë ftohtë. Mirupafshim. Boom.